Lëvizja vetë vendosja paracet programin e saj politik. Pak ditë më parë, Lëvizja njoftoi se do të garoj në zgjedhjet e ardshme parlamentare. Lideri Lëvizje, Salbin Kurti, nuk përjashtoj madhe as mundësin e koalicionit me ndonjë subjekt politik, me të cilin ka një shmëri në program dhe ide. Programi politik i paracitur nga vetë vendosja synon dërtimin e shtetit sovran, zhvillimin ekonomik të vendit, fuqizimin e popullit, vendosin e demokracisë qytetare dhe bashkimin e kombit. Hartuazit e programit njoftojnë edhe format e veprimit të kësaj lëvizie, që pritet të bëhet parti politike. Mes tyre përmendet mobilizimi shëgjëror, aksioni qytetar dhe angazhimi institucional. Realizimi së drejtës për vetë vendosi shihet si projekti brendshën politik. Në program theksohet se vullneti politik i popullit të Kosovës nuk është realizuar ende, pasi sot ajo ndodhet në në qeverisje në dërkomtare. Statusi i vendit nuk është gjithur për mes të drejtës së popujve për vetë vendosje, por për mes negociatave me Serbin. Plani atisarit shihet nga vetë vendosja si projekti jashtëm. Vetëm projekti politik vendas e bën popullin të barabar dhe të identifikueshë me mundësit e veta, thot Lëvizja. Si pas përfajsues vetësaj, vetë vendosja është para kusht formal i integrimit të Kosovës në bashkimin e Europian e në organizmat e tjera ndërkomtare. Në bashkimin e Europian integrohen shtetet e pavarura, jo teritorit me status të paqart apo të kushtëzuar. Gjatë bërjes publik të vendimit për të garuar në zgjedhje lideri Lëvizjes Kurti, vlerësoj se vetë vendosja edhe pse në këqëzër qertifikuar si nismë qytetare, në zgjedhje të arshme parlamentare do të garoj si subjekt politik, sa po të përfundojnë procedurat e nevojshme.